Përmet ka dy, përmet ka dhe se atëherë o konë haram me shkun shko. Që ka s'mi në gjanë atën, e të shkën të përmë praktike dhe në teori, i veç praktike. Qysh praktike, që apë më praktike? Nuk ka që s'ka pore. Për në gjanë atë s'kanë, një rritë punë s'kanë kretë, që të probleme. Dhe ko fëmi, qysh keni jetu, qëfar jetu o konë atër? Ty be, fukar Allah këkon, po e me rritë me teshat me pak. Unë nuk më bëjt aponga të leuve, se dhja ke një zonën. Aponga dikush me vëndjet për të plastikit, që në do të ndullim të pirutet, këta dina e fukar Allah ku në sa dush. Po, fukar Allah ku në sa dush, po i kemi konë dashën me vete, dashën i kemi po, kemi konë një me konë që ta qyshë që ashtu, po i me konë të afert. Kemi nga përnë kudra, me të fukar Allah, ma bukë kemi pohë të dajmë, asë kemi hikërë, bukë kemi honë vëllak për dërë mune, po që ashtu. Kemi honë bukë në erë të kalamaj të skutadinë, si hëtë misri dikosh, po të në shkullë, me shkullë, për shkullë kemi pohë pak problem. Pse? Pse kemi pohë problem, mune më shkullë 4 vjetë shkullë, bo bëm kanorë për shkullë. Po që kam kanorë për shkullë, si dush për të kalëzaj, si dush për të kalëzaj. E për me të kaldu, për të kaldu se atëherë o konë haram me shku në shkollë. Pse? Qashtë të seshën, huja i përderi ka të fjollë, haram bëhatë shko, bëhatë shkinë, këta dhjënë, edhe bo bo konë burgë për mu ka najtë në një lanë. Më të me shku në shkollë. To e vërteta, jo me ranë, e vërteta. Edhe, me të më të shpje me gjongë qashtu, mi konë 4, 5.000, mi konë 3 vladni e 2 motra. Me gjohë, me që kemi jetua, mirë o konë, së konë mirë, po mirë o konë. Po, e të rajtu rritë ashtu, erë punë, do të medalja. E, kur je konë fëmi, sa të kanë alë shkollë, mas 4 vjetë. Po. A të meti marak ty që të ndërbrejti shkollë? Po, qështë më kam jetë marak e ba. Kam jetë marak që sëtë, kam atë smungi fjallën, apo du me honë, atë mongi. Pa, që me mongi. So antarë jetë ishi atër me një shpi? Me një shpi me kona, ne me konë 7 antarë. Po. Po, me konë veç boba, do, pa du me honë, pe mije, pe tyne. 7 vetë me konë, po, të orë të ashtë me posë kërka. Veç me gjohë, me shtu, me kemi jetu, mi, sa kemi mujë që ashtu, të nga, po, dim nga i konë të përporat më loja. Loja bëllë të këmi hjek. Po, po këmë duke të thëmë, pëtëherë pëjarrujmë të ashtë. Edhe më të la pëjarrujmë, ma mu. A tërë duke të ka posë shqyret ma shumë, edhe pëse nështë ta ma pak keni posë të orna? Pak të orna. Qyre, buba, në konë të dy së mundja, edhe fukar Allah këtë të allo me shku në shkullë, po, ja me allo në lasin për bëhet haram. Edhe në haram është me shku në shkullë, po, ty besë është haram, po, qa, konë, o konë qashtë. Duhet me prënu të ashtë. Po, u duhet me ngu të prëndë, dë vjetërët, u duhet me ngu pa tjetër. Po, përsa më konë në mirë respekt ka posë. Tash që po mënën, a është që i respekti? Jo, ja, tash, jo, laja, ka nërru shumë. Në është ta ma mirë, është po shumë, u thëmë së është ma mirë, të kuha jam është asisuj, a mu pak. E pëse po mënën që kena orë dhejtë që ke situatë, dhe më thonë mësë me respekti? Ti më bëmë për gjithë, e thënë, së për gjithë më su përzinë të gjinja ma shumë, është e mënshme të thonë shkolla, po shkolla të pa më menja. Ushë besoj shkolla të afranë. Shkolla nuk mund me të largue, të afranë. E të qka që i me largue, buko shumë që me dija së me. Së punë dhe hëmë për shka. Bo aki dhe si kanë pasoni ma shumë. Pasoni për të mojnë në dyore kanë ma mirë, bo aki dhe qaja. Së ashtin nevojle. Njëve në ashtë njërë në ma shumë nevoja. Ose mund shumë nevoja ma njërën. Mirë po, ja, peshe vërë. Tha që ma vënd të një murë rrugën për me dollë jashtë. Po. Pse vendose me lanë Kosovën? Në cilën vitje dollë? 70 e në dollë. Qyre,
Ditën im shkun banot. Kom flet në orë të kuvalve 6 javë. Mi shku me sy kalama që të eshene me këta ditë, po nuk për qësi. 6 javë kom flet në orë të kuvalve. Do më thonë si argata, po? Po, si argatit, po. Unë e kalde ato që shokonë. Po. Tanej, e poshtë që shumë keqë. E hina, shkuva në Beograd për nëva 69. Edhe atë e poshtë e skokush. Dhe s'pak po orë kërgjë. 7-10 më dohtë me... Mi kishëm të bërsh 20.000 kronë, bon nga bërsh të katë herit, bo ba, s'kishëm ka e mi bon, dhe dohtë me dohtë, merë kutë me dohtë. Një mikë pa ka Beogradë. Shpon verë në punë atje, edhe ja di për nërë 8 desë. Edhe dohtë për 6 mujë, edhe që... Edhe si vjetë, edhe si vjetë, dhe këti shku ka një ka një. Edhe si vjetë, edhe si vjetë, të anaj, u duhë mi morë dhe thmin lufta. Më të përkohon lufta si kësha morë thmin. Sigurisht. Se na që ka imi dë vjetër, që mi shku heret, na imi konë kundra mi morë të familjen. Gjështë i bindën, me imi konë qaqë kundra. Mirë po u duhë mi morë. Boba e ngrotë, më tha, mi mi morë, thasë s'ke o kështë këshirë ma. Edhe i morë. Ti e shi binde që kërë këmorë, të minë me rajnë me vetë, më pa dhejkë një ma fërë të isha mërzitë. E ju së tonë që ka të dane, më pa dhejkë një ma fërë të isha mërzitë. Të e këmë ditë, që së minja së këdhejnë më. Se si të hinë shkollë e merë mentalitetë, që si së i dhe s'ko që orë. Se së minja kësë adaptuhën më kalaj. Edhe duhet me boqë ashtu. Të është minja në atje, edhe unë e më atje, unë e më safër, të me orë të me jetu, nuk mëjë. Je që s'ma kona, qefë ka me shpirtim që a kretë, po ma si thmijen atje, gruja është qështohat nona pe thmive. Që nuk e dija ka ashtë sy me thonë, bile. Në shta dhe ko, unë thonë të s'ko. Gruja me konstantë një javë, dy javë, një mujë së rektor, se betë thmive. Fjalla onë dhe keqë se betë thmive. Tash kemi të smihinja, jenë bo njipat. Laj mërzit na. Laj... Ditë s'ka që si sras minimum 10 herë. Po të mojnë tanë. Më nga me thirë këtë rëngë. Se së laj mërzit na. Edhe për që ta. Smihinja nuk besojnë që në kësajhen. Së besojnë. A kështë posë qëfë me uksujtë? Ah, lejet, ata, fjara më sëmë vetë, heqë. Me në gjithë priti, pës, s'pa, s'pa vëllove. Tane, që ta është shku 7-10-ën... Qështë u gjinë atje, që ka punojë shë në fillim? Dërtimtari, krahë e punë, që e thonë. 7-12-ën e këmë kry për mëratorë atje. Më konë shkullë, këmë kry për mëratorë, është me një venë atje, në kjo... Qendra e Shqibjen e Zanonte ta po, në e se këto, atje së në Ausbildung Centrum, po, më ponë, këmë kryje, këmë punu më ratorë, të e në të nëzi. Rogën, si të rogën, po të njërë, nuk honë keqë. Punë duhet me punu më për 2 vetë, se në zvitër 3, 2 vetë punës për 3, të në kush që atë dorë. Vetë këmë punu, vëllaj, ma shumë thamë, në ashtë së fondëve, për te në 300 kubik beton këmësit për në dite. Ta, të qëtë kronë, këta adhjona, po duhet me vibratën për nëma. Këmë zëdua, këmë alë të interesohet, këmë bëhë tëna punët. Më shë arë këmë ratorë, po e këmë marë, të minë, këmë qunë shkollë atje, në të arnotë, së më janë të kvalifiku të hujtë e krejtë. Po, mirën, mirë janë. Që ashtu, që me bo? Qëka ju kështë thotë trive që bo dorë një ashtër? Më përbujnë nga bemë. Për këto është problemi kështo. Unë e menaj. Jo i në pa të shkollu, më në veç 4 vjetë kalëzova. Përmenimin tamë shkollimi është këprapë. Nuk pësohet si hun pejoja. Për shka së pësohet pejoja? Se shkon në fakultet e qënë fëmin, bacë me tresh. E me dëshë, këta dhjene. Me pore, ku të dhjene. Kjo nga bëmë. Se na për fakultet nuk kemi venë.
Ne atë me halëtet të bëqu një pak një numër, e tjetë bëqu në falëvitimet punës. Ne nuk e kemi sot asë një mjeshtër, Allah. Mjeshtër kvalifikumë si duhet. Sa të punoj mëratorë, sa të punoj edhe ujtë, e punoj edhe rrymën, e punoj edhe ato, nuk shkojnë të punë bashkë. Të këse qita ka të degën e vetë. Po, kjo për mund nga bemë. Ta shpeshë më në përdojrë se të kikë në kvalifikumë që denë me punu se këtë të duhet. Për mund nga bemë. Kanë qërë për fakultete private, këto të veç dëmësojnë. Të dëpsojnë se nuk në nëreqin kur gjanë. Për shka të dëpsojnë? Se bua me fakultet, që ku me shuve? Me fakultet të rëpët me përru më konoborë. Konoborë të ndalën është një drejtën të vetën, këtë vetën. Se unë nuk me 4 vjetë shkullu në në hashtalë, e së që ashtu që po ha mëna, po unë me nëjë që qështu ha. Unë i kom së minat e, asë nësë kom qullë fakultet. Pse? Se s'kanë posë mundësi se fakultet me kom e kende 5 që, e për pjetë, se te në gjosh është atje. Po. Ta shë kom, një kom krypuntura, që thunë të. Po, po. Kom një shef punë elektriqorve. Kom që kom në mërën këta danot ortoped, të marrë këto unozat e këta djene, të shqipke këta djene. Kom mëzë medicinole, kom që përën laboratore, kom përën me të tjera tene. Minja, për e kënë fakultet atje. Po. Këtë janë rrugët e mira. Së pohëm jënë për masë mirë, për në kënë kërë. Në thonë mund me kojë sukses shumë atje edhe... Mund me kojë në bojtë, edhe me zanot mund me shku në fakultet tani. Se ko e në atë mundësit. Se shkë fakulteti, zanot e njëtë shkulla mesme. E se që e konë dyftes atë. A putë e shkulla mesme e njëtë. E një drejtimi që është. E këtu vëllaj, për më në mjenë, ta më shkulla prapë. Edhe së prenaj në një që më thonë heqë. Se u prapë, prej për qëtarë. Që ka të minë në zanatën, e të në shkënë të pojnë praktike dhe në teori. Je veç praktike. Qështë praktike? Qa pojnë praktike? A e dhëtë me ditë se qka është të tjera cane. Unë e këmë konë atje, e këmë pojnë praktike që është të teoria. Mund vë dëvamë sa të. Si të shkjo, da dhe një kohë 20 vjetë, akum ingjenier, jam mësëm arkitekt. Do të me ditë që kohës arkitekti. Arkitekt me 20 vjetë, po, asë me 30. E të gjithë mahon arkitekt, e i. Këtu shme në hëtë e fëtë, në të këtë e ka kërë shkollën, që atë edhe kërë puna. Ja, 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 në të dështë. Të shkojnë nga dualesh, ka dalë, ka dalë. Për ty, që është jetë që dash atje? Në rëmë, jetë është rajet. Në ko bashka laj. Atë mërë modën është ta më këthi këto... Po, për që më sëmë vetë pra ashtë, me konë në canë kur të shkoj. Po, se betë një nga së të prijë. Se betë një, me në dhe të një, 15 një, që ndohë në 5 një, jo që s'pakona, qef, për të qefi më s'lasëm, për që kam i bo. Pse po ki qef më këthi këto ka shumë? Pa, vani, bre, vani, bre, vani, bre, vani, bre, rritë lirë, rritë, jam që tu e gjdo sanë, po, mirë, po. S'po, maj kanë të dy gjatë. Mohën të duje, së një marën. Shkoj atje mërzitna, si hënë ko, shpirtim ko, për ka. Dhe ka ko, shpirtim ko për të minja atje. U kur s'pu haqvoj. Dhe që da shta kesh një përë, për kallë dhe që shash. Po, krejtën të në qejmën a jashtë vjetër, dhe kemi probleme. Probleme serios që thonë, pëse u shku për pak o mjetë krejt. E të një fjallë, thë që plesh dhe herë, shku me morë brinja, t'i kalon edhe veshtë. Vëlloj, në qashtë. E në shtatrit e kanë pak ma letë, se masë i atje shkujnë të vogë. Tëre, shtatrit kanë në ryshë është, se t'ash këtuit, jenë ba qëkullumë. Jenë ba qëvillumë. Po, kanë ma kalaj, një, e dyta, ta vinë me marë të jesa pjesa mëllë. Nuk mundë që më interesën, o femë në moshkëllë, që vjenë. A e ko, krohen e ko të furt atje. Vjenë me bashkëpor, vjenë banes. E ko banisë në cugurët, e ko banisë në modernë, në këta dhjena. Edhe ko një rrugë që je mbrunë këta. Ne, nështë në kërpojë, këmë shkusa nga brunë kërkojë, është nështë këdu. E kjo se ka shko të gruja, ose vjetë të... Shponë të burë, po. E ato është ta e kanë më kalajë, të unë kom edhe asesuj. Unë kom rejatë këtu vetë. Po. Po, në një shorë, ta mo... Jena dhe pe këtu që vinë që nuk kanë provoj punë.
Vëllai vjen gjinatë, ko fakultetin, ata shkrimet, dhe e fshin në gjohë ma këta të jënë, të dhja po banë. Me hime e rfardu shkollën, kanë probleme, të gjinja bënë kallaj, basë bënë kallaj. Ti gjuhën gjermonë, se në mësëmo, ose italishtën, për me studiu fjollën e kam, jo për me folë, po me folë për të duhë flasëm. Për ti për me studiu, shqipë me të folë për që tuhet, e që atë të se me mërë vashkajt fjollët. Më ngujnë, a u të autër të aja lajle. E kjo në probleme, unë e më po që të rastë. Një qikë e jam e konë pej matë mira në shkullë, në klasë. Ta deshë me mira konë. E pe e thëmë, e mine konë, e mine hashë, kur po fletë të si të drasë a zëjëzë, e të jë atje, a pe i hyza po këtë fjollë. Ta vëlla, da po më ngujnë. Po që po bënë, po më do të mishtimë më për sëritë. E për ta mësesh, unë e bëjmë të avullat, ja e dhe fjallët e kom, ma si bëjmë 20 vjetë e përpjet, vëllohaj nuk ka laj, unë nuk e bëj ka laj. Nuk janë keqis mundi, dhe kush në ashtë ta mundi, për janë pak. Pak se kimin atë unë që rëmë me gjemë asë duhet, edhe u doktorat tje. Unë ishë njëherë një janë, gjemë. Shumë mirë kanë punë, shumë mirë, për pak, një, dhe, tre, a dolda. Aso e nërët. Në qëtë bongë që jam më në përmi 12 i njohën që në shqiptarë të mësu që të ashtë. Në zonë, të thanë. Këtu e me shku në bongë me përnu, dhe të me këpo fakultetet, pëse? Ka. A o që ashtu aja? A e në shalterë përnu me fakultetet, ja po këtë. A ti përnu me në zonë, që ashtu. Unë e kam një mjetë në bongë të mësua. Vide në pora ka posë të vjetë, a e në shalterë përnu. Puno me klienta, që më honë, ja pore, merë, si ka nevoj. Se pra të u bërë, për këtë s'po bëjka. Më një ndamë që shtu ashtë, ju zhë, dhe shtë asë... Po hoj, hoj. Po, njohë shumë, njohë në shumë që në arpej këtu vit me ati me fakultet, në duke punë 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 të thjeshta. Vëllimet vëllohë, bestesh, në vëllimet lë zemër, përse në një mërë. A është jetë a maj mirë atje? Vëlla për mund së që si ose ki i dore, të mëzëm të ardhëna të i dykon, për të basë pori ki mesmini ki cukë, e ki gungën e ki kretë. Ati është ndërstani matë mira, që shë janë shumë matë mira, në nukët matë mira është natyra me më njerë të kanë punua ta. Jo për tjetë veç i kanë punua. Janë ato e matë mira e në, kanë japë banesat matë mira, e kanë të tonë matë mira. Po për nënë që këto... Kanë punua. Ne na duhet më mësu me punua. Këtë, na duhet më mësu me punua. Se na në kvenë e kemi të mirë. Kushtohon që të kemi venë e mirë, në mështonë e kemi të mira. Po, ne na duhet me punua. Me kultivua, që përthërë në këtë këtë gramatiturë, nuk e të gjashtë. E ato ne na duhet. Të dhe këtu kohë, ndikur që kush ka punua, ka vyje. Ta shtë të peshe dhe vetë, su më që a thamë. Në gjonë se do kërkush, mo. Tukër se do kërkush. Se ja po banë. Unë e kërëm konë ka tonë, ej, kur në cekë me punu të tukën e 1500 kila pasur si më metë. Së do shtë të nëhem të heqë. Qështë me hanë s'koa? Jo, s'koa të s'kemi punu e. Kur këmi punu, këmi hangër, këmi pasë. Këmi pasë beri qëtë që thonëm, na, e përdojëm fjollën për 30 vetë. Këmi mujtë me bonë, e këmi bonë, e këmi kësi shminën. E këmi kësi shminën. Të ja përbën, pra. Të ja përbën, nuk të bërë nërë, pa ndohë, përbën, pa s'përën. Me bërë e bërë me mojtë së në manë. Të dësh me mojtë atë, për me mojtë o probleme. A me në qëllë shteti pak në ashtë të dhëtë me nani mua? Shteti s'ka faj heqë. Se shteti kur mua atë e në zvite së orë, përmë si lungë më shku, a përshkën punë. A su ka rehë kërë shkullë, ma unë që shkën punë? Kur? 53 vjetë ma atë, kur su ka hanë kërë duhet dhe shkën punë? Po du me shku vetë. Edhe këta këtu, në ta qënë bëhën punojnë. Po në ashta me i subvencionu pak edhe këta bujqit e me i stimulit... Bujqit duhet mu interesua, po bujqit e kam problem. Për shka kam problem? Se s'kan zanot asë një. Unë e një problem, se s'kan zanot bujqit për bujqit i heq. Nuk shumë që pashtë që shkësëm në avë që hu. Pse ata ati po shkojnë në zanot për të bujqit me punua? 3 vjetë.
Me pastru është, të pastru të të kanë dhanë o 3 vjetë. Po në është të fitojnë ma shumë atje? Po, se në dinë me punë ma mirë. Fështë ta fitojnë ma shumë. Të dhe nuk pash pagë, që ashtë. Nuk pash që s'ko fitim, ja. Se ti merë 5-6 tëra për një shteker me mua. Edhe se gjohë e njërën. Nuk që s'ko pore. Punë në zanot s'kanë, një rritë punë s'kanë kretë. Që të probleme. Njohëri të punës, njohëri njëra duhet me pëtu bo njohëri të punës, dhe njëshë nuk jetuat, nuk o puna, edhe marën, për shka marën, nuk e ditu i njërë në më njërë marën, për në të gjoja, të tokën, marën, marën kjo, marën, pëse pëse marën, jetë marën heq. Shtatë dhe njëshë në batë, unë i këmë në kalorosë me ndirë jomën, e në vëjturës, atje, shefi 120 punëturi mi konë atë firme, shefi kryesuri konë, ma marrë këtë kufën për i pushtë e qëtë janë altë. Pra këtë po bënë për këta së po bënë, a? Ju e lojë, një nga du në punuar. Hishtë që tërë, vetë du në punuar. Milona të, milona të, një jetë, morë është me najtë. Turpë që e bojnë ta, turpë është me najtë, e najtë për kofë, e murrejtë për kofë, a turpë nuk është me punuar. Me punuar është njerëzim, për mu është, që për njën ta me fejira këto, në sësëm një asë të tjene, u e njën një aj që punon është i ko të tëna. Aj që së punon që ko asë një. Për menime në damë, jo thë në qërë dërme. Qëka ju kështë thokë tyne që jenë tashme me fëmi? Kështë thokë tyne që jenë në sytë këtë për në me. Kështë thokë që vërrujt pak traditën edhe më vërru pak për tëna. Po tëna, a më që shëtë, për pa pa traditë bëhajt, për na kemi po traditë njerëzime, fëlloj për tashme në ka hupë për kështë fortë. Fortë hupë. Pësa po mënan që... Pa në përës, se ka interes. Kështë mi këshyrë. Në gjyë se ka minë që është veç ka dë vetë. Ndesh, njën jetë me një qambon një. E, vjetë në kërëtinu, me një njeri 3 ditë aso me të prioshën i dektë. Se, s'ka posë përkrahje. S'ka posë të këshë një një manë. Me të me ty, të këshë 3 ditë mështë një kumë, pa o punë aja. Po të hajve që i kemi shuvët. Sëtajtë në të. Ba me po të ajmë një mjera për tina, që ka ponë, vëllaj, dhe 3 herë ditë të ratë. Në ka mirë ashtë. Po të që interesi ka... Interesi krajtë. Interesi është të maj modhe, a të maj vëgjënë. Për njerëzë, të maj modhe, i ta politikonë, për që ka kanë vjetë, dhe kanë vjetë një, veç për interes. Mytë të bojnë, që probleme bojnë me vjetë, dhe lëmë, veç për interes. Lëjë për mujtë bojnë asë një. Asë për ty, për për interes. Me zonë, për më një pozili, këta dhjerë, këtën që i bojnë atë asë. Lëjë për unë e qështu, musë me hapo la heqë, për në të dhëmën kush dhërë. Batë, si unë e kësa honë, me qysh me i pësue, rinin, me shtim punë. A man qysh me i një pësue, rinin, me shtim punë, në zanot me në qërë, me au qërë sytë, të punuen. Në këtë fakultetës dhe me punë kërë shanë. Në kam një qërë. Në që kena rini punëtore në... Vëllaj punëtore janë. Pse atjerë përdojnë që vëllaj së flokë avë delë. Përdojnë. Qërë batë që në këmë përdojnë së tashë moraturë. Në këmë postë edhe shëptarë. Plëtë këmë postë. Vëllaj këtë kanë punë muatë. Kanë postë problem me një hëri. Që janë apë e kanë. Kanë postë problem me një hëri. Po kanë punë muatë. Në këtë së punojnë. Po probleme, thëtë së pagunë, me normal që i truga këtu ujtë, dhe atë jetë nuk e ndalimet mëja. Po edhe hargjimet e ndalimet mëja. Hargjimet e ndalimet mëja. Ate 4.000 franga që në kërgjëa. Të të kërgjëa dhe unë, 4.000 franga që kërgjëa. Pse? Pse është hibanesën, e kje sugërimin, thasha një në hina, së kërgjëtallën. Heza, të sa paguim me grua sugërët, 1.000 franga, në mujtë. 1.000 franak pa gujnë bërë, të gërëm. Aja... Ta kitë tatem, për e zë. Që jetë tashëm, të dhe, banista. Unë së në kom shpitem, anë. Me posë, për dhe me posë shpinë tona, ato të me bojtë e tatimi, këso e në është e shtrej. Kështë të bëshë e sopë, ka të mi funga se në kërëshra. Që këtu me morë, 5-6 franak.
me po ato, kushe ka shpinë vetë, kushe ka banis me pagu të shtetë, se dhe kështë është të kalaj. Mu me të rasa mundë, veç qysh me nishti me mësu me punu më. Këtu, me nishti me punu me, me dashtë punu më. Se, në ka që s'ka. Shëtë, këtë Kosova, dyjtë se Kosova se thotë, së punuat kërkarë. Ama që të shkijet punojnë, dhe në shkënë për ka të unë të shkive, këtë tukën e kanë punu më. Pse? Pa ta po bëjka për neve së më bëjka. Jasë, që ja pa. Tudo na conosco.